Të filloj. Mirë mbrëma një qëndrestar. Është pak të temi qëndrestar. Ne jemi bërë legend. Sepse jemi jo vetëm për qëndresën këtu, se legend janë ata që kanë kontribuar për të mirë në vëndit, po ne jemi edhe frimzues për ata që jemi në mbrapa nesh. Kështu që në mbetet shumë shumë për të bërë. Jo vetëm të vim, po të marim dhe të tjerë me vete kur vim këtu. Ose të frimzojmë të tjerët sa më shumë për të ardhur dhe për të qëndruar si që po qëndrojmë ne këtu, për gati 5 muaj. Tani unë ngrita këtu. Bravo, Lushi! Unë ngrita këtu për të thënë që unë për veten time e quaj veten me fatë që jetoj në kohën e legjendës shqiptare që është doktor Sali Berisha. Është legjendë shqiptare sepse nuk del një herë në një vita në dy vjet një njeri i mençur, një njeri trem, një i trim, një njeri i ndershëm, një njeri larg pamës, një njeri i pamposhur, të dalin, duhen shekuj të dalin. Dhe ne i kemi me gishta i numërojmë, zëmë në gojë Skënderben, zëmë në gojë Kemalin, por ai që është fill mbas këti është Sali Berisha. Prandaj e quaj vetëm me fat, pikërisht që jam këtu, dhe më duket jo të lodhem për kaq muaj sa po vi, po sikur detyra ime dhe e jona të gjithve është ta zbresim atë burr andej nga është. Ai është, të them të vërtetën, ai është më i lirë se kushdo. Sepse është i lirë në të gjitha drejtimet, është i ndershëm, është i drejtë, është i paepur, është i dashur. Cilën minus mund t'i vësh ati njeriu që mos ta mbështetësh? Prandaj më duket vetja, jo kaq sa jam në mosh, po si kur jam 20 vjeç. Tashi, veç kësyre duat të dy gjera duat i them për ne. E para duat ju bëj një pyetje të gjithve. Pyetja është, ku të duket balta më e ëmbël se mjalta? Në Shqipëri. Në Shqipëri. Ku kërkon të punosh dhe mender të rosh? Pikërisht në Shqipëri. Atëre, detyra jonë, veçanërisht e ne prindërve, e të gjithë neve është kjo që të mbajmë sa më afër fëmijët, se ju e dini që ky kryeministër që kemi kërkon të na heqë dhe ne plejt, o të na çojë në Vareza në sharr, o të na japi rrugët nga do që të jetë, vetëm ti iki, mos ketë njeri që të që... Ta shti dhe e fundit e kam për ditën e martë. Të martën ne e kemi që do dalim atje te bashkia si për ditë. E keni vënë re ndofta këto 2-3 ditë që ajo është kthyer në bunker. Do me thënë i burgosu nuk është Sali Berisha, po është Erjon Velia. E ka bërë gav nga të gjitha anët, zdi ku të futet, zdi ku të fshehet. Nuk e mban vëndi, prandaj ata mendojnë se ne na mungon iniciativa, na mungon guximi, na mungon kush e di si mendojnë. Harojnë që ne kemi një, mendoj unë, kemi një objektiv, e thot populli një fjalë të urtë, mishi të piqet, helli mos dihet, të harrim rezultatin, po jo duke me njëri tjetrin, duke krijuar si që krijoja i gjati në 21 janar. Ato nuk i duam ne. Do sakrifikojmë, do presim, po në fund të fundit pra populli thot, dy duar për një kokë, të lajmëroj një herë, dy herë, tre herë, s'more vesh, pastaj ta jap vetë. Dhe prandaj të dashur protestus, janë pak fjalët, mund të flasë sa doni, po do t'ju lëm rrallë dhe të tjerëve të shprehin mendimet e tyre. Do t'ju lutem shumë të martën në orën 11 të gjithë të sheshi dhe o sot o kur mos e harroni këtë.
Atëherë përshëndetje. Mirëmbrëma qendrestar Trugicës së Shpresës. Tashmë padyshim ne kemi hyrë në kanalet historike si qendrestarët më të guximshëm përballë një autokracie. Zgjedhjet po afrohen dhe më lini të shtroj një pyetje brenda formimit tim njerëzor, se ku gjendemi ne në lidhjet me katër parimet kryesore mbi të cilat janë ndërtuar demokracia amerikane dhe demokracitë e vendeve të zhvilluara. Ato katër parime janë pluralizmi politik, bazuar në pluripartitizëm, ekonomia e lirë e tregut, media e lirë dhe drejtësia e pavarur. E para, pluralizmi politik. Ne kemi sot arrestuar liderin e opozitës dhe një qeveri që na mohon të drejtat kushtetuese si Parti Demokratike, duke na mohuar vulën dhe duke bler segmente të vjetra të opozitës. E dyta, si paraqitemi ne në lidhje me ekonominë e lirë të tregut? Ne kemi sot një ekonomi monopoliste, ku janë krijuar oligopole dhe ku qeveria është e përfshirë drejt për drejt. Tashmë kemi arritur në një nivel të ri vjedhjeje, ku qeveria është pronare firmave të ndërtimit dhe kompanive, duke vjedhur 100% të fondeve publike pa bërë asnjë punë, siç kemi rastin e inceneratorit dhe të kompanisë 5D. E treta, media dhe lira. Po me një nga gurë themelet e demokracisë, ku qëndrojmë ne? Ne kemi një media të blerë dhe të sponsorizuar nga qeveria, ku televizionet kryesore shërbejnë si amplifikator të propagandës qeveritare, dhe ku mediat opozitare shantazhohen dhe goditen që të heshtin, tipike i një regjimi. Dhe e katërta, gjyqësori i pavarur. Dhe me gjithë investimin e SBA-s mbi reformën drejtësi, ne kemi haptazi një gjyqësor që anon nga interesat e qeverisë, duke goditur opozitën, e shprehur kjo me mbajtjen peng të vulës Partisë Demokratike dhe me arrestimin e liderit historik dhe aktual, zotit Sali Berisha. Rezultati kësaj panorame politike është braktisja masive e vendit. Nga ana tjetër, populli shpreson tek Partia Demokratike dhe tek alternativa e saj politike. Zoti Berisha, në rast se po më dëgjoni, përpara se t'ju kaloj fjalën sot, dua t'ju drejtohem drejt për drejt në emër të rinisë. Të ndezim motorët e përballjes përfundimtare me autokracinë dhe regjimin dhe t'i shpalosim çdo shqiptari të ndershëm. Ti shpalosim produktin ton politik. Rininë ke gati. Jemi më të energjizuar se kur për të qenë pjesë e ballafaqimit midis alternativës të fundit të vetme të ndeshme shqiptare përballë neodiktaturës, që në i gartë të drejtë ata nuk kanë asnjë shpresë kundrejt nesh. Të shpalosim sa më shpejt programin ton dhe të fillojmë fushatën elektorale. Asgjë nuk e ndal vrullin e popullit, që ka nisur dhe do të jemi ne pagëzuesit e një qeverie që do të mbajë premtimet e saj dhe do të rikthejë shpresën në mbar kombin shqiptar. Rrof Partia Demokratike, zoti bekof shqiptarët, dhe duke uruar për t'ju patur juve, zoti Berisha, sa më pranë, sa më shpejt në liri të plot, sot dua t'ju kaloj fjalën. Faleminderit. Dashur qendrestar dhe qendrestare, misionar të vërtet të kauzës së madhe të shqiptarve, të kauzës së shpëtimit,
lirisë dhe dignitetit. Të dashur miq, çdo orë dhe çdo ditë bëhet e qartë si drita e diellit se sot qytetari shqiptar në çdo zyrtar të lartë ka një armik të egër të qenjes së tij. Se sot te kreu i qeveris shqiptarët kanë armikun më të egër që kanë njohur në historinë e tyre. Kanë hajdutin që gjatë kohës kryetar bashkie u akuzua zyrtarisht në raport të OSB-s se ka fshehur 200 milion euro në bankat offshore. Se ndërtoj sarajet e Surrelit me themele 57 metra të gjata dhe obor park 5.000 metra në një kohë kur kishte deklaruar gjithsej 3.800 euro dhe 400.000 lek një le DKP. Te kreu i qeverisë shqiptarët kanë armikun e egër të qenjes tyre, sepse për të vjedhur 100% parat e incineratorit të Tiranës me Rion Velin, firmos i e bonusin 8% kompanisë së ti, pa pronar, pa seli, pa bilans, pa administrator dhe pa regjistruar askund tjetër, veç se në mendjet e ti si hajdut. Shqiptart, që i thonë vjedhësit armik i qenjës tyre kanë te Edi Rama armikun më të egër të kohrave, njeriun që portin e Durrësit po e shndron në Dubai City-n e tij për sojë së Europin me arabin e vetë, si e si, tu vjedh shqiptarve, vetëm tokë publike trull, rreth 4 miliard euro vlerë. Miqtë mi, sot zyrat e regjimit janë të mushur me armiqtë të egër tuaj. Te Edi Rama, ju keni armikun i cili me sojës së rëllopin e ti familjar, plaçkin dhe grabit, pasurit publiket shqiptarve, qindra tendera, bagjanaku i ti pangopur, ka marrë nga parat publiket shqiptarve, me dhjetra dhjetra tendera, merë thjeshtra e ti në kundërshtim me ligjin dhe kushtetutën. Miqtë mi, armik si ky
që po gjbinë Shqipërinë nga Shqiptarë. Nuk ka egzistuar ndonjëherë. Sot, po lexoja treguesin e lindshmërisë në të gjitha vendet e Evropës. Shqipëria nga 5 vendet e para që qëndronte të 2013-ën ishte rrokullisur në 4 vendet e fundit për lindshmëri në këtë vend. Miqtë e mi, ju në çdo zyrë, të keni kujdes se gjeni një kriminal apo armik tuaj. Po çfarë është sekretari i përgjithshëm? Dona Gaccio, hajduti që bën dhurata 30 hektarsh, hajduti që firmos mbi procedura të ndaluara me ligjë, vetëm e vetëm për të vjedhë, hajduti pa mshirë që firmos procedura për dhënje 8 pikësh kompanive që s'ekzistojnë. Qyetarë dhe qyetare, këta që i shihni në televizione, këta që i shihni në lukse dhe pompoz në takime, këta janë armiqtë tuaj të shpërfytyruar. Ta kanë ndërtuar lustrën e tyre me vjedhjen që u bënë ju, me përzërjet që u bënë ju. Pa hidhur një sy ministrave të rilindjes, hajdut si ata nuk ka pa toka, është bërë famoz Lefter Koka, po ju garantoj që Lefteri, krahasuar me ministrat tjerë, është thjesht hajduti dobishëm i qeverisë, i përdorë për të vjedhur nga të gjithë të tjerët. Të dashur miq, prej 2 muajsh Tirana dhe Shqipëria zjen për vjedhjet e 5D-ve dhe Terion Velis, për zhdukjen e 135 milion euro të djegësit të Tiranës. Po vetëm 2 ditë të fundit, o miq, Belin Kliçi dhe gazetarët investigativ kanë dëshmuar se klani mafioz i Arben Malokut ka vjedhë vetëm ai 40 milion euro nga bashkia juaj dhe 50 të tjera famozët qefalia. Çfarë ndodhë sot me ju të dashur qytetarë? Të gjitha pasurit tuaja vidhen nga klanet qeveritare, kurse ju varfroj, varfroj dhe vetëm varfroj. Miqtë e mi, unë kam në memorje Tiranën e diktaturës. Ju garantoj ju se midis Tiranës dhe Shqipërisë tjetër, midis Tiranës dhe Shqipërisë rurale,
dalimi ishte si dita me natën. Mjerimi në Shqiprin tjetër ishte varfri, smundje, uri dhe vdekje. Po sot, shkoni pak në fshatrat e këti vendi, do të gjeni një varfri të të mërshme, do të gjeni një mjerim të papërshkrueshëm. Të gjitha këto, se qindakat, se pasurit, se parat, vidhen, vidhen dhe vetëm vidhen nga qeveritarë. Qytetarë dhe qytetare, dëgjoni çdo ditë se zamani dhe dumani lëshoi fletarresht i kallp, lëshoi fletarresht pasi njofton ata për cilë lëshohet fletarresht t'ja mbathin të katër anët. S'kishte akt më të turpshëm, më të shpifur, se të njoftoj, se lëshoj 50 fletarresti, në një kohë kur, asë një nga kriminelt, nuk u arrestua, sepse, fletarrestin zamani i krimit e lëshoi pasi ata u larguan, u larguan, u njoftuan, iken e paguan e kështu me radhë. Tallet ky me një komb të tërë, ky faqezi që s'ka nder as dinjitet. Kujt ja bën këto ky? Po e keni armikun më tekër atë. Le të lavdoj kush doj, është armiki shqiptarve, armiki Shqipëris. Si ka mundësi qytetar të dashur, që jeta juaj të kontrollohet nga kriminalë dhe trafikantë, që malaveci, ky kriminali dëmkosur të ketë kontrol të plot pas një lidhje përveç krimit bi sistemin më sekret të dhënave timsin. Po pse kjo kush ja dha? Ja dha Edi Rama, ja dha tavlat krimi, ja dha Met Rumullak, Met Katrori, ja dhan faqezit e krimit, ja dhan balos të krimit, ja dhan ulësimanja, që mbaj në pun të kriminel. Miqtë mi, zyrat e këti regjimi janë në armiqtë tuaj me kriminel të egër. Si ka mundësi, në postet më nevralgjike të drejtorisë policisë, Gafur Çuçi, më falni, Bledar Çuçi, i nipi kriminelit Gjelatit Gafur, Edi Rama, Met Katrori, punësojnë 11 vetë pa certifikatë sigurie, pas një kriterë. Kriteri vetëm lidhjet me krimin, që të kontrolloj ju, që të majnë penë qytetarët e ndershëm, që të vjedhin pasuritë e tyre,
Ndodhë kjo në botë përvesë në Shqipëri. Ju në çdo zyrë keni armiq. Po miq, si mundet balozi i krimit, si mundet tavlat bala, i lidhur me disa grupe trafikante nga bajrët, tek qelët, tek dervishët, tek avdyllët, me radhë me radhë, si mundet ky të dalë, Ministër Rendi, miqtë e mi, krimi ju ka rrethuar në të gjitha anët, ndaj dhe në këmbë, dhëm për dhëm, me zemrim, me guxim, ti përmbysim, ti nxjerrim nga zyrat, ti flakim aty ku e meritojnë. Zgjohuni qytetar, zgjohuni shqiptar, se Edi Rama ka mision shfarosjen tuaj. Ju e patë se si për pronat e Olta Gjash dhe Tolsi Rams, për pronat e klaneve mafioze që kanë pushtuar në fëtëti mafioze që kanë pushtuar bregun, qëfar bëri, qoj administrate në Athin, për të shfrytzuar lirinë e një vendit të lirë, me mesajet e horit që përdor nacionalizmin si strofullet ti të fundit. Po ku ke ti patriotizëm, mor? Po ti e një armik i kombit, ti që shkon dhe flet thua gjëra që si e thënë kur më parë, por tani që t'ka ardhë vezat e këprapanica, nuk shpëton dot për jo, po ty të njerë çdo shqiptar, se qfar u përpo që ti bësh Kosovës, ta ndash, ta coptosh, Kosovën me Vučićin, ty të njerë çdo shqiptar, se me Balkan e hapur, vendose hegemoninë ekonomike serbe, se politiken po e po, mbi Shqiprin, ty të njefë çdo shqiptar, se ti vetëm shqiptar nuk je, po je një armik i këti kombi dhe meriton çdo nëshkim. Miqtë e mi, koha na fret, koha fton çdo qytetar, durim nuk ka më, ka vetëm betej, ka vetëm zemrim, ka vetëm mosbindje civile, ka vetëm fitore, ditën e martë, e gjithë Tirana, te bashkia, për të nxjerrë për zverku, armikun e qytetit, hajdutin 100%, të parave të shqiptarve, monstrën e shpifur të njeriu, që turpron çdo njeri, të shpëtojmë bashkinë, të ecim drejt qeverisë teknike, zgjedhje të lira, rrofshi ju, rrofsh Shqipëria, fitore, fitore, fitore.